Report Televizion siguron vendimin e plotë të kolegjit zgjedhor, ku në 32 faqe argumentohet pavlefshmëria e dekretit të presidentit për të anulluar 30 qershorin si datën e zgjedhjeve lokale. Ky vendim është zbardhur në të njëjtën ditë kur presidenti caktoi datën e re të zgjedhjeve, më 13 tetor 2019, por sipas kolegjit, pasi presidenti nxjerr një dekret me datë zgjedhjesh, as ka të drejtë të anuloj atë, as ka të drejtë të nxjerr një datë tjetër. Në faqen 15 të këtij vendimi, kolegji shprehet. Kolegji çmon të bazuar qëndrimin e KQZ-s ku shprehet në vendimin se dekretimi duhet bërë duke respektuar periudhën zgjedhore nënë 8 dhe se dekretimi duhet bërë jo më vonë se 9 muaj, nënë 9. Presidenti i Republikës ka kompetencë të kufizuar në kohë dhe tej kësaj kohe ai nuk ka më asnjë kompetencë për të vepruar në këtë drejtim. Pra, as mund të ndryshojë dhe as mund të shfuqizojë datën e zgjedhjeve. Të dyja këto parashikime të kodit zgjedhor nuk janë respektuar në nxjerrjen e dekretit të dytë, por rjedhoi janë momente që e bëjnë dekretin e dytë të presidentit të Republikës të jetë në shkelje të hapur dhe në mënyrë flagrante me dispozita ligjore, në kuptim të nenit 108 paragrafi 2, gërma A e kodit të procedurave administrative. Vetëm ligji mund ta lejojë që presidenti të ndryshojë apo të shfuqizojë datën e zgjedhjeve, sikur se ka ndodhur në vitin 2007, kur kuvendi u detyrua të ndryshojë kodin zgjedhor për të mundësuar këtë, sqaron kolegji në vendimin e tij. Më të jeta shtojnë se me veprime që ka kryer presidenti për të anulluar datën e zgjedhjeve më 30 qershor, ka marrë kompetencat e parlamentit. Në vijim të këtij arsyetimi, kolegji zgjedhor çmon se presidenti i Republikës nëpërmjet anulimit të datës së zgjedhjeve për organet e qeverisjes vendore të 30 qershorit 2019, në mungesë të kompetencës ligjore dhe të afateve të parashikuara nga kodi zgjedhor, ka marrë kompetencat e një organi tjetër, konkretisht ka marrë kompetencat e Kuvendit të Shqipërisë. Në një tjetër argument, kolegji thotë se me dekretin anulimit presidenti ka hequr të drejtën qytetarëve të zgjedhin. Gjithashtu kolegji zgjedhor çmon se anulimi i datës së zgjedhjeve në mungesë të kompetencës ligjore dhe në shkelje të afateve të parashikuara nga kodi zgjedhor bën që në fakt shtetasve shqiptar me të drejtë votet ju mohohet një drejtë kushtetuese e parashikuar nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, e drejta për të zgjedhur dhe për të zgjedhur sipas nenit 45 të Kushtetutës. Një tjetër argument ligjor i përdorur nga kolegji zgjedhor është edhe afati i të zgjedhurve vendor, ku sipas tij është 4 vjeçar dhe për analogji sjellin rastin e kryeprokurorit, ku në mbarim të mandatit ai zëvendësohet. Nëpërmjet anulimit të datës së zgjedhjeve bëhet edhe zgjatja e mandatit të organeve të qeverisjes vendore te afati ligjor. E një gjë e tillë është e papranueshme, pasi bie ndesh me nenin 1.3 dhe nenin 2.1 dhe 2 të Kushtetutës. Për arritjen e këtij përfundimi, kolegji zgjedhor ka në konsiderat edhe rregullimet ligjore për marrëdhënie analoge në fushën e së drejtës publike. Kështu, sipas këtyre normave të së drejtës objektive, për një kategori funksionarësh të lartë, për shembull prokurori i përgjithshëm KLP dhe KLG, Kushtetuta dhe ligji respektiv parashikon afate kohore për zhvillimin e procedurave për zvendësimin e tyre përpara përfundimit të mandatit, pikërisht për të respektuar këtë të fundit. Në vendimin e zbardhur janë edhe argumentet paralele të gjyqtarëve Ridvan Hado e Lindita Sinanaj. Hado shprehet se as KQZ dhe as kolegji nuk mund të shqyrtojnë një dekret të presidentit, por vetëm gjykata kushtetuese, ndërsa Sinanaj thotë se nuk kuptohet qëllimi i padisë së Partisë Unitetit Kombëtar nëse kërkon të atakojë dekretin e presidentit apo ka qëllim real çregjistrimin.